rezultate të dobta në tregun e punës, progresi kufizuar në infrastrukturë, kontratat një burimore, janë disa nga pikat e gjetura në fushën e ekonomisë në raportin e progresit për vitin 2024 të hartuar nga Komisioni Evropian për Kosovën. Sipas raportit, numri të rinjve në Kosovë që nuk ndjekin shkollën e lartë ose trajnimet të shërritur dhe krahasuar me rajonin e Ballkanit Perëndimor, numri ka shënuar rritja. Tregu i punës vazhdon të vuajë nga pjesëmarrja shumë e ulët, papunësia e lartë dhe hendeqet e mëdha gjinore. Në vitin 2023, pjesa e rinjve 15 deri 24 vjeç, jo në punësim, arsim ose trajnim, u rrit me 33.4% nga 33% në vitin 2022, që është megjithatë më i lartë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Rezultatet e dobta të tregut të punës kontribuojnë në nivele të vazhdueshme të larta të emigrimit. Rezultatet e anketës së fuqisë punëtore vazhdojnë të publikohen me vonesa të mëdha, thuhet në raport. Në raportin e progresit, thuhet po ashtu se Kosova ka bërë përparim në përmirësimin e infrastrukturës rrugore dhe hekurudhore. Sistemi i transportit ende përballet me disa sfida në aspektin e sigurisë, mirëmbajtja e pamjaftueshme dhe kapacitetet të dobta administrative të institucioneve rregullatore, thuhet në raport. Sektori shërbimeve shkruhet se dominoi aktivitetin ekonomik në vitin 2023, duke siguruar 46% të prodhimit vendor bruto. Sipas raportit, rekomandimet të KE-s nga viti kaluar janë zbatuar pjesërisht dhe se Kosova duhet të bëjë përmirësimin e cilësisë së shpenzimeve publike.